ги поздравиме играчите на екипите на Хоризонт Турново и ще ви отетало, односно третиот круг, по кој започнува продолжението. Kilo! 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 Kilo!
крајно на преводот, победа на екипата на Шкендија со 4:0. Нормалист фиторија дај вардарит на да шум беси. На ктеу домеќан оптимизмин дита аспектот. Може да фиторија ранциш ме јона е радос. Унија ми мендимит се кеми капацитетин ќе бидем деше, да имат мира, да имат сигурта. Кеми сам моменти ќе деше ску нук прмбаха ми домеќан марвеши се бидем паран деше да ќе процеси стравитор. Унија ми и мендимит се me kalimin e kohës, domethënë, do jemi më të sigurt në aspektin taktik. Unë jam i mendimit se në ekipin tonë, domethënë, ekziston cilësi. Futbollistët kanë kapacitet për shumë më shumë se kjo, për këtë jam i sigurt. Megjithatë, duhet shumë punë, duhet shumë kohë që gjërat të vinë në vendin e vet. Për momentin, si asnjëherë më parë, domethënë, duhet të qëndrojmë me kam në tokë, përshkak se ne kemi edhe 5 ndeshje. Të gjitha ndeshjet që kemi përpara kemi me skuadra serioze, do të thonë që janë në 6-ën e parë. Dhe unë mendoj se deri dikund kampionati në aspektin pozitiv, do të thonë, ka nisur tash për ne, edhe pse është fundi kampionatit, ka nisur për ne në atë aspekt se ne tani duhet të tregojmë fitirën e vërtetë. Unë së pari dhe gjithë futbollistët do të jemi shumë kujdesshëm këtë aspekt, përshkak se ne jemi vetëm 3 pikë përpara të asgjë tjetër. Ekipi Renovës është një ekip për çdo respekt dhe ne duhet të jemi shumë mobilizuar me qëllimin e vetëm që të vazhdojmë rezultatet pozitive dhe të mbarimi vetëm nga vetvetja dhe askush tjetër.